Atëherë, pjesën e tretë të emisionit Sport Show do t'ja dedikojmë Lirim Zendelit, pilotit shqiptar i cili shkëlqeu në Formula 3, e përveç Zendelit në lidhje direkte do ta kemi edhe kapitenin legjendar Lorik Cana, i cili së fundmi është shfaqur si një përkras i madh i Zendelit në gara, por gjithsesi këtij paneli do t'i bashkohet edhe menaxheri i Lirim Zendelit Sali Ajdini. Nëse po më dëgjoni, të tre, përshëndetje dhe faleminderit për gatishmërinë që sonte t'jeni bashkë me ne në emisionin Sport Show. Mirëmbrëma. Lorek, zakonisht ne flasim për futboll, sonde do tjetë krejt më ndryshe, flasim për garat e shpejtësis. Kur ka filluar lidhja juaj me formulat? Tash është forcuar shumë me parasitjet e Zendelit, po besoj. Po që me formulën ka shumë kohë, po thuj se 20 vjetë tani që ti fanci madhi formulës. Kumë pas edhe fatin që të ndjeki shpesh dhe garat në Monaco, në Le Castellet, mbi të gjitha, por sigurisht duke qenë edhe i apasionuar i sportit automobil dhe i formulës, kur para dy vite pak më shumë se dy vite lexoja lajm për një djalë me origjinë shqiptare i cili disa gara para fundit të kampionatit fitoi ke kampionatin e FK-qit. Atëherë interesova dhe fillova me komuniku me Lirimin dhe po thuaj se që majmë një lidhje miqësie gati dy vjeqare nëse zgaboj Lirim. Mirë Lorek, na e përshkruaj pak Lirimin si shqiptari vetëm në Formula 3 dhe për sukseset që ka pas, cilat janë ato elementet që juve ju kanë bërë përshtypje më shumë. Po, besoj që Lirimi do flet pak për veten dhe Saliu i cili e kanë ndjek vazhdimisht dhe e kanë mbështetur. Mu gjonat e para që më kanë pëlqyer jashtëzakonisht shumë te djali është mund të themi e shifshë pak edhe veten time në një sport komplet tjetër, një djali ri jashtëzakonisht shumë i motivuar, shumë i le të themi i mbështetur nga familja, me një baba jashtëzakonisht shumë prezent dhe me shpresa të mëdha nga familja e tij dhe të afërmit e tij për me qenë le të themi ndoshta pari shqiptari i cili mund t'ia del me shku në Formula 2 dhe pse jo pastaj nëse do ketë mbështetjen e duhur të shkon deri në dhe më lart sepse është një djalë i cili ka një cilësi natyrale për këtë sport, e ka dëshmuar, e ka një mentalitet të jashtëzakonshëm, është një qunë i jashtëzakonshëm, por e ka shpirtin e luftëtarit dhe aty pa ka shumë momente që e kum pa që e ka shpirtin e luftëtarit. Dhe e ka cilësin, me siguri që nga munduar që ti e më pranë për, dhe të themi si një vlaj madhe dhe si një sportist të një vedit lartë, i pasionuar me sportin automobil. Këtë shpirtin e luftëtarit, a e ka shprej Zendeli edhe në formula, si pilot, si e vlerësoni si pilot? Në fakt, e vlerësoj më shumë në mënyrën se si i angazhohet për pasionin e ti, rezultatet që ka arrit, plus pastaj kësë sporti automobil i formules ka bukurin e vetë, pastaj ka veçantin e vetë dhe veçtërsin e vetë nga aspekti teknik, duke kaluar kohë dhe duke shkëmbyrë edhe miqë të mitë të cilët janë në kësaj bote, të cilët japin edhe mendimet për Lirimin, për ecurin e ti, besoj që ka pas një ecurin të jashtëzakonshme. Mos harrojmë që është kampioni i Formula 4-qit. Vitin e kaluar ka qenë sezoni i parë i Formula 3, këtë vit është viti i parë, i dytë i Formula 3, i cili Lirimi ka mësuar me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Përveç që fitoi Belgjikën, mos harrojmë që Lirimi, kjo është viti i parë i cili Lirimi ka pothuajse edhe një makinë që është kompetitive, dhe këtë vit ka me këtë makinë, me skuadrën aktuale është përmirësuar jashtëzakonisht shumë, përveç fitimit në që e keni ndjekur në Spa, Lirimi ka bërë disa podiume në fillim sezonit, ka qenë shumë pranë fitore edhe në Silverstone, ka bërë disa pole position dhe ka bërë një pjesë të fundit të kampionatit të jashtëzakonshme ku ka qenë le të themi një nga aktorët kryesorë të këtij kampionati, i cili mbetët, më le të themi, pilotet e arshme që do shofim një dit në formulanish, sigurit që është bështirë,
por me ja u bë pak më të lehtë, sepse të kemi mundësi me shkëmbyer edhe me Saliun e me Lirimin. Lirimi është pretendent dhe ka marrë, dhe me thonë, ftesa për me marrë pjesë në Formula 2, që me ja u bë më shkurt shqiptarëve që na shofin, ka marrë ftesë me hi në 40 pilotët më të mirë në botë. Perfekt. Dyshoj shumë që do të na jepni këtë lajm. Lirimi dhe menaxheri i tij. Faleminderit shumë në këtë aspekt zona. Keni qenë prezant në Monza dhe në Mugello, nëse nuk gabojnë, këto dy gara apo? Po, në fakt me Lirimin kam 2 vjet vazhdimisht që komunikoj, me Salimin kemi këto javë të fundit të cilë kemi qenë vazhdimisht në komunikim, por dhe themi garat i kumë partë të gjitha. Po shohim edhe fotografit. Ato që kanë qenë të mira, ato që kanë qenë pat më vështira, por Lirimi është në rrugën e ti të mësuarit dhe sigurisht këto dëshira ime që t'isha prezente këto garat, ku kemi kaluar dy weekend fantastike, me garën e fundit sot që jo për fajin e ti nuk u mbyll ashtu si që deshëm, por gjithsesi ka qenë një sezon shumë pozitiv, dhe me të vërtetë kohën që e kaloj me Lirimin që nga takimin e parë që e kemi bërë në Gjermani, në Düsseldorf, mbetet gjithmonë një knatësi dhe kam shumë shpresë që ëndrën e tij ta prek deri në fund dhe bashkë me të edhe çdo shqiptar mbrapa tij. Lirim, personalisht ka qenë afër jush kapiteni i kombëtarës së Shqipërisë Lorik Cana, i cili është simbol i gjithë trinve edhe gjithë shqiptarve sa i përket sportit, po jo vetëm sportit dhe më gjerë. Çka do të thotë për një pilot relativisht të ri si ju, se tani vetë se keni fituar gozhja për voj, çfarë kuptimi ka prezenca edhe miqësia e ngushtë me një personalitet si që është Lorik Cana? Çka do të thotë kjo për ju? Është normal kënaqësia e madhe se folim duket për gjithë kamin se është shembull më i madh prej shqiptarisë edhe qështu është kënaqësia e madhe që mu i marrë shembull një former professional edhe shpresoj që të vazhdojmë qështu edhe supportin që ma e Floriku është. Lirim, ndonë se ka përfundu tashmë kampionati, po sigurisht që nuk mund të mos flasim për garat, e gara e fundit e kalendarit Formula 3 nuk përfundoj, ashtu si që keni dëshiru. Që ka ndodhi në këthesën e parë në Mugello? Na përshkruaj pak. Në fund, më të tonë të kështë një rating, por me pas analizat, pak ma në detaj, ishte një situatë shumë shtirë. Unë jam mundu me nejtë ma larkë për që ka ka ndodhë atje, e kam zgjetë linjen mrenëshëm me nejtë, dhe me konë mrenda linjen në këtesën e parë, je jashtë në këtesën e dytë. Fernandesi që ka qenë vendin e dytë, ka humë pak shpejtësie, jashtë në këtesën e pa, Logan nuk ka dashtë me i hikë dhe tani Fernandesi e ka shty Sargent nga të mua dhe qështu kemi pas kontakt, unë s'kam pas vend me i hikë, s'kam pas atë një qëpar shansë me bo diqka më ndryshe, është nuk kam shpresu pak më ndryshe garen e fundit, sidomos pas një pole position në Premten që ishte një lap shumë e fort, është pak pana fak, po që ashtu ka përfundu edhe në të shqyrim. Po besoj që nuk je zemru shumë, përshkak se edhe në Formula 1 paramendot 3 herë pati start nga pozicionet në fillim aty, edhe vetëm 12 ngasës mbetën në shteg, kështu që shumica dollën nga shtegu. Po besoj që kjo kish me qenë, po mendoj, nuk dush me u mërzit shumë për këtë fakt. Pas dolljes nga shtegu, në komunikim në radio duhet gjuhon edhe disa cenzura, a mundesh me në të tregu cili ka qenë komunikimi?
Por njëherë është pista që nuk I kemi grajt, është e paraherë që kemi gara në Formula 3, Formula 2 dhe Formula 1. Besoj që eksperienca nuk është shumë e madhe për këtë edhe për çat edhe si në Formula 2, si në Formula 1 dhe edhe në Formula 3 kemi pas aksident në çatë këtes. Dhe pas taj emocionet, normal, pak dalë jashtë. Ka dalë karakteri shqiptarit. Ova jemi të pataneje dhe qaj është e motë sport, najherë ndodhë, edhe suni nalën edhe emocionet. Do të apysim Saliun, qka ka konkretisht në drejtim që lirimit kyqet në Formula 2? Cana përmendi, dha disa shkëndija. Po, kemi, fatmirësisht, kemi kërkesa për lirimin. Kërkojnë skuadra lirimin, jemi momentalisht me një skuadrë që ka shpre shumë interes. Cila? Dhe, të është nuk dhëmë të përmendim ato skuadra, por tri janë që ku jemi të është në biseda, edhe të shohem se si do shkojmë biseda dhe ku do përfundojmë. Okej, sa I përket sponsorve, dim që kushton shumë se sa në Formula 3, sa ishte, sa do tjetë vështirë gjetja e sponsorve 3, njërë që mos të ketë problem të pakten në këtë aspekt, Zendeli? Juve se keni mbështetur jashtë zakonisht shumë ditë në Formula 3? Po, tani shpresojmë që edhe I gjejmë, kemi pregatit një plan të në fundin e mujt të torë. Edhe të ashtë do të ndjekim atë plan, do të shkojmë basat I planit, edhe shpresojmë që do të në bashkan gjitën qitarë qjerë ose Gjerman të shikojmë tani. Cana, sa mund të logaris Zendeli edhe në ndihmën tuaj në këtë drejtim në gjetjen e sponsorve? Në mënyrë absolute po, përveç une në mardhonje me lirimin që kemi pas një mardhonje miqësie dhe themi si një ndohem të jem një vlaj madhë, një shok edhe për aqë sa mundem një këshiltar duke sigurisht më sthirë në gjana teknike, sepse pjesa e këti sporti absolutisht në shumë e veçantë dhe aty ka njerës të tjertë të cilët jenë për këtë punë duke filluar nga ingjinerët të tyne, nga pronarët e skuadrave teknikët të cilët e shkëmben, edhe njerës të kësaj botët të cilët i vapin këshila në kërimit përveqë pjesës e pregaditjes të garave, të eventeve dhe mbështetje morale cila du të keta gjithmonë sigurisht me Saliun I cili ka qenë mund të themi një nga faktor kërësor që lirimi të vazhdojnë ndrën e ti edhe të vazhdojnë rrugën e ti vijim në një moment tani ku në këtë sporti cili dhe themi është sporti një nga sportit më elitar në botën e vetë që shikohet në mbarë globin dhe deri në Formula 2 të gjithë pilotët të cilën duhet të ecim për para, sigurisht duhet të kenë bështetjen e sponsorve. Në më thonë që ta kuptoni më mirë, deri sa këtë mëri në Formula 1, po thuj që pilotët nuk marrin asni të ardhura, të gjithë shkojnë për eksperiencen e tyre dhe ecurin e tyre në garë. Kjo nuk shkon gjithmonë si në pjesën e futbolit ose sporteve të masën e meritokrasi, sepse mund të ndodhë shpesh që edhe pilotët më të mirë, ndoshta nuk ja dalin sepse nuk kanë bështetjen e duhur. Në rastin e lirimit, duke parë dhe ofertat që ka, duke parë që në këtë bot të cilët është lirimi, flasin për lidhja me një potencial të madhë dhe pavarësisht që unë po folim me komplimente, ai duhet t'i mshël veshët. Tregon që pritshmëritë dhe cilësitë e djalit aty janë. Dhe tani, Saliu ka qenë me disa sponsorë gjerman ka qenë njerës kërësorët të cilët e kanë mundësu lirimit të jeton në ndrën e ti dhe të gjithë familjarët e ti dhe njerës që e kanë përcjellë prej fëmija në këtë ndrë.
tani sigurisht që na duhet ndihmë, sepse këtu jemi duke fol për të vetmit, le të themi, element shqiptar në këtë botë elitare, në këtë sport global, i cili ndjekët në gjithë botën, dhe kemi mundësi që të kemi njërin nga tonët në 40 pilotët më të mirë në botë, për mja dhonë mundësin së pak ti 2 vjetë që të performon dhe të tregon cilësin e ti dhe të tregon që e ka vendin më lartë, dhe sigurisht duhet shumë financa, dhe Saliu si partneri ti kryesor do ketë nevojë për ndihmë, dhe jemi sigurisht në një plan për t'i gjetur njerëz për të mbështetur këtë projekt, i cili nuk ka të bëjë vetëm me mbështetjen gjallë me Bogara të formulës, por është ka të bëjë me botën me realizu që më ia dhon mundësinë një tanit të përfaçon vendin ton në këtë sport të jashtëzakonshëm. Dhe besoj që mund të thotë dot, sepse po e them me bindje, ndoshta edhe me gabim, nëse nuk e mbështesim lirimin apo nuk ja del, kom frikë që duhet presim edhe ja 50-100 vjet tjera të kemi një tjetër. Dhe mendoj plotësisht. Lirim, me qenë se jemi nga fundi i emisionit, do të kërkoja përgjigje më të shkurta, sepse dëshirojmë t'i parashtrojmë të gjitha pyetjet që i kemi para pa për ju. Sa jeni i kënaqur me gjithë shka datë në këtë edicion në Formula 3 dhe sa është i kënaqur ekipi me juve? Unë besoj që ekipa është pak më e afër me musë me vetën. Si thashe dhe përpara në emisionet përpara që pak na fak na ka mungu, por në fund e i këshyrë që prej 9 gara 4 herë kam startu në front row, do me thonë 2 pole position edhe 2 herë vendin e dytë. Nuk është të pak, normal ishtë pas pak ma shumë në pak. Në ashta dhja dalëshim për një top 5 në kampionat në fund, por qashtu që ta shka dalë dhe e këshyrim për para. Je gati për Formula 2? Normal jem gati. Oke, Salea, do të mund të shohim Saliun, Lirim Zendelin, kompanin tuaj, sezonin arshëm në Formula 2? Po, në kompanijën time nuk mund të shohim se jonë kam një kompani logistikë në skuadrat e Formulës 2, po se po. Bashkë me të tjerë? Jemi të punu në drejtim edhe jam shumë optimist që do e dalim, që ta shohim lirimin në vitin arshëm në Formula 2, i vetëmi shqiptar. Shpresojmë shumë. Cana, një pyetje pa tjetër për futbol dhe të bëj. Kalimi i Vedat Muriqit në Lazio, si e komentar? Besoj është një lajmë shumë i mirë, me një lajmë njërë zakonisht i mirë për njërë vetë për Vedatin, për karjerën e ti, sepse pati një shpërthim, si do mos këto 2 vitet e fundit, qoftë me përfasusën e Kosovës, qoftë në Turqi me një ku i dëshmojnë cilësit e ti në Fenerbahçe, dhe sigurisht kalimin e një nga kampionatet më të mirë në botë, do e dishka fantastikin e eksperiencë mirë për ta, më rinë me një klub të madhi cilë është të këthyre në Champions League, dhe besoj do jetë dishka rrë se kënë ishte mirë për djalin, për eksperiencën e ti dhe për Kosovën. Kështu që presë me padurim, më ndihë une këtë vetë jam hala në Romë, kështu që po presë pak të qetësohet situata, të rahatohet Vedati dhe do eftoj për dreka, për darkë me kushte Covidi. Oke, edhe një tjetër pyetje. Marseille në poshtë i Parisin në Parkun e Princave, 5 karton të kuqë, 2 për Marseille, 3 për Parisin, 1-0 fitoj Marseille, keni qenë pjesë e 2 skuadrave. Ju gëzoj fitoria Marseille apo jo? Pa tjetër po. Nuk dishova.
Mirë, Lorik, me që Emanueli doli nga skenari dhe ju parashtroj një pyetje për futbolin, edhe pse tema ishte për formula, gjithsesi besoj e gëzoj të drejtën edhe unë ta bëj një pyetje krejt në fond, të shkruar gjithandej në botë për ju se një francez në Sydney e ka kryer një mashtrim duke përdorur fotografin tuaj në Facebook, e di se jeni në DNI dhe në fakt keni dhe një deklarat për Klan Kosova, por si e komentoni këtë rast? Në fakt, nuk është që i ka nëjë vend për bidhoni, a zakoni shumë je honë. Unë e kam një javë që e di këtë lajmë, për kanë lajmuar nga Australia për një javë e pastaj. Me thonë, janë në gjana kur je figurë publike më të ndodhë, për te që këtu është pak e veçanë, sepse është në Australi, por gjithse si shtash kumboa dhe një moshtë, tani ka përdorë fotografia ma djetra, por duhet përgatitet lirimi që në të ardhmen do i përdorin fotografitë e tij me bo këto gjëra, duke shpresuar që një herë ai të merr dënimin e tij të cilin e meriton dhe që të gjithsesi të evitohen dhe të kujdesen për gjëra të tilla, se në fund kemi të bëjmë me gjëra serioze dhe ato që pësojnë janë vajzat apo gratë të cilat mbesin viktimat e tyre, kështu që duke shpresuar që merr ato që meriton dhe të tjerë të marrin shembull çfarë nuk duhet bërë. Keni thënë se nuk do të parashtroni pa dinë ndaj këti individi, pse keni vendosur kështu? Ose, udhësh, e gjanë është, nuk jam vlenë me se, besoj e i do, e ka gjykimin e ti, nuk kam asin dhe interes, besoj që. Sa ma shumë të hajë, sa shpet të harohet, kja është edhe ma mirë, me thamë, nuk përbënda ndo një lajmë shumë interesantë. Ok, Cana, falimberit shumë, paracitja juaj së bashku me Lirimin dhe Saliun, të regon dhe dëshmon mbështetjen tuaj, a dhe dashurin tuaj dhe përkrahën tuaj për sportistët ku dhe që janë dhe cilët nisin një karierë dhe kanë suksese. Kështu që falimberit shumë, po besoj që kjo intervist me ju së bashku me Lirimin dhe Saliun, do të bije në veshët e shumë kujt dhe do të mundësohet në aspektin financiar Lirim Zendelit të garoj në formë Formula 2, ne jemi këtu për ta transmituar gjdo gartë të Lirim Zendelit, i kemi drejtat ekskluzive, ta ne kemi dhe Superligën e Kosovës futbol, shpresoj Canat që të kemi në Kosovë pse jo në studio për të analizuar edhe ndeshjet e Superligës, kur do të që keku, kështu që falimderit shumë. Faleminderit, faleminderit për juve. Faleminderit. Lirim, falimberit shumë, Sali, falimberit shumë, jurojmë shëndet dhe suksese, shpresojmë shumë që të realizohet ajo që për e kërkojmë. Falimderit dhe juve. Atëherë, po besoj me një temë shumë të mirë, po e përmbyllim këtë edicion të sonte me sukseset e një shqiptari në fakt të vetmin në Formula 3, i cili mbi gjitha ka treguar rezultate shumë të mira, ta përdori këtë termin e famshëm së fundmi, rezultate pozitive. Gjithsesi, ne do takohemi sërish të dielën tjetër me temat të tjera. Deri atëherë e keni sportin në Klan Kosova në Facebook dhe Instagram për të informuar më shumë, por nuk do të mungoj sigurisht 5 minuta e fundit dhe sporti special në kuadër të edicionit. Special nga e hëna në të premte. Natën e mirë dhe mirë mbetje.